Merren Pa, kuptova. me eliminimin, se çfarë do me thënë një detaj që ndodhi sot mas dite, se normal ka pas me dalë Zogu, apo jo? Rrokat mër? Një detaj sot mas dite bani këtë ndryshim me dalë Shkëlzeni. Ne e tham, doli, edhe të shpritet Zogu që do me bë me Gjestin, si do të hakmerret. Dhe kam përshtypjen që ka mu hakmerr keq. Kam përshtypjen. Po, ai del me zarf zitesh. A, po del Po është puna, ai po ishte lojtar, ai duket shumë lojtar i thekun. Ai po ishte lojtar, duhet me kërku me dal me zarf zi. Pra, ai s'duhet me ju kursy, me ju rujt zarfit zi. Ramë shumë mërë Ai me Rama. duhet me e kërku zarfin e zi, sepse zarfi i zi nuk është zbatu te tjerët. Po pra, ky ai të shit gjujt me një vë, gjen një vë struc, i vë çfarë gjen një gur e ti bin, e të thon çka ka, më më loj ishte më më, unë për lojë e bana. Pra dalja e Zenit ishte dysh njësh, u kthy rezultat njësh dysh, u kthy rezultati në minutë fundit. Shkëlzeni u majt prej një asaj Eglit, që u bë si faktor i mirë dhe me kësi, unë mroj deri në fund nga ato, a harron që ja loj, më, po ku ka aty s'duhet me mendu për kërkën, duhet me mendu veç për veti, më, po. Se ja si, ja, kur faktorizohesh me një Eglin, ti të majnë mendin vetëm që i kena e të afër Eglit, s'ma është mend për ndonjë gjë tjetër, edhe për që i shkon Gjestit aty, nuk diti me lujt mirë. Ja Zogu, forca, forca dona me po, dona me po. Zogu, Mario, të shko mbrit puna kush e fute, fute, amo. Unë jam të umek me komentet tu, Zogu s'pes djeks më gjest. Edhe në prime më dhe, që i bëne më? Që i bëne? Ose Shkëlzenit i iku edhe Gjibani, pra ikin personat. Në që mi ra Gjestit, pra, tash unë nuk e di më dha. Lojtari fort duhet mi ra Gjestit, pra, duhet mi ra Gjestit, duhet mi ra kryesorëve, ti bash, direkt, na jena ma të fortit, pa i jam e zemër, se ai prep se prep Gjesti shnit, nuk shniti. Se Gjesti i ban ata lojnat më nej. Ti je nga ato, unë jam burr mancor, unë s'di me ba as mu marr, unë me gratë e botës, me gratë, unë s'kam marrë me gjithë. Ja pra. Nuk, ja pra. Ja pra. Ja, e Shkëlzeni. Me gjitha të, Shkëlzeni nuk është që u përly, a kupton thjesht, Jo pra, ishte një po nuk personazh. Kena thënë pra, këto personazhe nuk bëjnë punë, iken, tu, tiri, iku, Klajdi, iku, s'ke, nuk bëjnë punë më zotni. Edhe me gjitha të, hyni një personazh shoqërues, pra janë, do të bëjmë në një ditë në një video speciale për këto personazhe se gjyna si kena përmend kurrë. Me të ardhë keq, kështu që do të bëjmë një ditë një video speciale për personazh, profilet e personazheve shoqëruese. Doli servili i Gjestit, po servil, po ti ke pretendentin kryesore me fitu që ja servili i Gjestit, Rozana edhe s'po ashtu, jo ma ai. Lene të shpijoni, lene të shpijoni të shi Rozani, se Rozana është si yll botet aty. Po pa tjetër më që është për sytë e tu, po po është yll botet aty më ti. Po ku janë këto, ku është Rozana? Rozana është Po pra është flan pa fingur Rozana, s'ka lidhje me atë, hiç. Është servili i Gjestit, ma si gjan, s'ka në gjan. Po e ka tregu. Rozana nuk do që të fitojnë Gjesti. Është e kundërta. Po. Është e kundërta. Rozana ka thënë Gjesti jam më i forcon, bro. Po, tjetër, po, tjetër, po s'ka lut mes Rozana me kanë si Gerta. Po, po, jo, po, pse çfarë thon? Bash tash, Rama. Tu se Rozana pra, pas ka rreta. Jo. Gerta është më ashtu. A Rozana ka thënë Gjesti jam më i forcon. I ka thënë Laertit. Po, shumë mirë. A, po, ashtu ja pret mendja se çfarë. Po si do me fitu pra? Si do me fitu? Po Gerta, ajo Rozana nuk thot nëse jo s'kam thënë kurrë që është më i forcon. Se i kjo është. Jo, ka thënë. Po s'ka si me thënë një njeri si do me fitu këtë po thëmën. E Mario kena edhe minutë, kena edhe minutë gjysmë, çfarë do bëjmë? Po, që me bo, përshëndesim i të njerëz, edhe shifra nesër t'i bëjmë jota video se nuk ja vlen me ndaj den 3000 si ty bo, ty torturu njerëzit. Zinxhir që me pyet kot për çfarë jeni bën zinxhir, kot me pa s'ka. Zinxhir do të më kanë me dal ma, ai që i bën zinxhir i telefonit, Unë jashtë. Jam kurioz, nesër du me komentu me letër e me laps zinxhirin, edhe bashkëngjitjen e vujtjes dënimit Gjestit për vën ballit që ja plasi Zogut. Gertën e man vetëm i gjamare, që është kundra tanëve. Është faktor shumë. Ata në shtëpia kundra Gertës, po po. Po, po, si duhet. I desh me i bën pa. Tan në shtëpia dhe kundra Zogut, po nuk është ashtu si thotë. Unë të radhit kam tifo për Zogun, du me pa çka kam me kërci. Qa po ti bëhesh me ti bëhesh me mot ligjt, a kupton? Ja ma për Me atë që janë të flliqun. Se di po, jo, pse të hekin këta të flliqunit ty. Ma mirë ky thu që është i flliqun edhe thotë du mu flliq, se sa dikush që thotë s'du mu flliq e flliq për, thu ti. Përkundrazi, përkundrazi Mario, përkundrazi, mu bë me Rozanën jam i flliqun. Mu bë me Rozana njeriu më i flliqun për mu kur përdor familjen për me fitu lojën. Unë këtë s'e pranoj kurrë në jetë, unë çka kam. I flliqun është dikush që përmend babën e dekun, unë ka krye mohabet. Unë ka krye, i ka vu kapak krejt ajo. Unë Edhe që i thotë e diun se ç'a jeti, si Jozi. Unë se ceku, Gerda, se ceku me gojë. Gerda doli si Jozi, e diun se ç'a jeti. Diun se ç'a jeti. Nuk e ceku, nuk e ceku. 2 vjet e gjysmë të njoh. Gerta është vegla e produksionit vëllai me atë punë. S'ka lidhje, po që është kundër tanëve aty, kjo më pëlqen mua. Po për ka pasur, ka lujt Harush, Harush ka lujt me të. Tash ta shohim. Të shohim tash zinxhirin, do shifim me videot e radhës si do bëjmë, edhe Bashkë mirë u takofshim edhe mos harroni subscribe. Subscribe një tu e keni edhe linkun në koment pin aty. Subscribe jo në Mario Channel edhe Vetëm nxjerr, faleminderit. Bileta kthimit, o bileta kthimit çfarë lexon aty? Bileta kthimit. U biletë kthimit. Ky Shkëlqeni. E ka biletën e kthimit Shkëlqeni? A ja ka dhënë Gjesti më po Shkëlqeni duket. Prit, prit ta shohim live, prit ta shohim live. Ja, mos ka biletë. Jo më bu. Ja, ma e kanë harru që e kanë dhënë. Ja, pa anulloj marrë diçka. Anulloj urdhni i tretë, anulloj dytin diçka ka noll aty. Hajde. Pafshim. Hajde. Pafshim, zjerm.